tën. Jam që jam unë tifusi lavatriçën, ta hap çik derën apo të shqetëson dritën? Jo, nuk më shqetëson fare. Gjithë çik rrobat që kanë futur nga dy rrecka. E pasion e përjeton si do të thotë. Sigur nga ai nominim mund dilja prapë fituar si do i thojë lojës ti? Ti ke nominimi kot pas gazit del kollaj seriozisht e ke? E ka seriozisht? Shiko, mu kjo gjë më pëlqen. Kjo gjë për mua. Kjo mu kjo gjë më pëlqen. Se dihet. Seriozisht e ka prapë ta dy. Thashe, gjose Juli dhe ishte me Romeon, edhe me Gazi dhe ishte me Romeon, me Julin, unë mendoj që nuk do ishte epike si gjë. Nuk do ishte fare. Se Gazi... Gazi po doli në minim jamë të të vikë. Bilja, që pëse ishim ne të tre? Nuk do ishte. Që menon ti? Totalisht. I gjera të negje skotë. Ri, dashu, se të shofsh, se këtu dhe jemi. Dhe shofsh edhe për darë nominimë. Po dhe isha të nominimi parë, si do i bëj këtu. Edhe i nominim duhum, dhe pasaj e thëm kush dojë hajtë me mu. A dhe i ka të nominimi parë? Hajde, se jemi nërëjmë. Apo, si e një të qartë akoma? Ti s'ke më shansë, ja rrë ratë. Mos i e pare direktive. Mi, kure su ti. Pra Gaz, ti pëthuaj që ajde dali me nominimin e parë, du me thënë që është lojtari dobet si pas mendimit tënë, si pas mështërimit tënë. Ti s'deshe me folë me mua, bërë. Po të bë një pytje, ti dash përgjigju, dash mos përgjigju. Sa po the që të gjënglojë. Dash përgjigju, dash mos përgjigju. Sa po the që nuk duhet gjasë me ty. E keti zjedhjen. Kaq. Gazi e shikon. Mos përgjigj. Ah, kjo mos përgjigja jote pra. Çfarë do thot sa siklet vesh edhe sa pse si diun se ku çon një xhonglim me ipalexhë? Po, e kam kështu çudi tani që po ndodh kjo, ha. Mios, çudi se ke, po fillon ta përjetosh. Puna është se kur ta merrni vesh ju se si është puna, un kam mik lart. Në shtëpi. Po bravo, po po qesh. Se burë është më t'ja! Nisa burë këtë dalë, ti këtë dalë gjithë po dhe do t'sa njeri mirë. Pa tjetër që po. Ti e në kulmin e ekstamës. Sa njeri mirë nuk thëjt, po sa i drejt edhe si e këte njërat të thëjt. Ti ishe thjesht i emocional. Si ishe fare lojtarë, se po t'ishe lojtarë, ti, po t'ishe lojtarë, duhet kishe bërë këte që po thua tani. Po ti u tregove emocional dhe inaci. U tregove djali vogël, inaci lagje. Unë u tregova gjithë do të di dashur do të tregova shokun. U tregova që ditë ta kthej, ishte tjetër gjë. Unë e prisja. Unë e prisja. Do ti kështu loj? Jo, unë e prisja. Se prisja si the. Po bëri, do bëj këtë. Ja, ja, po ti bje se tjetër gjë. Tash, po ti mbash që krep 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 krep. Ora ç'e do thonë? Ç'a tash tjetër gjë? Te prisja të dytën duke. Po pra. A thash të përpara? Se di e tha tjetër gjë. Jo, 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 të parën se mendova fare unë. Unë thash vetëm mund ndrojë në një vend, për shembull si një lojtar, që mund të higjë një që kishte shumë inat duke e vënë me dy, që s'po flasim tani me që është muhabeti. Po prap gjitha do vlerësoheshin këty maksimalisht si lojë. E kupton? Momenti që se ti ke bë debate me ne. Pse kjo ime as është lojë si. Edhe tash mendojnë ta se. Po dhe kjo është lojë. Shiko, edhe kjo është dëgjoj, dhe kjo është lojë dhe nuk e diskutoj që është lojë. Por në inatin tënd personal e ke qartë. Domethënë personal inatin me atë, por si lojtar po të shpjegoj që si lojtar ti duhet të kishe menu diçka. Gabim. Unë nuk po ta kritikoj atë, po e kishen personal. Kaq, personal. E shumë Amerika thotë, se kemi këndë vështrime ndryshme, ti të unë drejtë, pandaj bota shumë bërë, për se vishme shumë gjera. Unë bubi se dojme ty, ajo tha unë shtjas me ty, tani do me folë. Po i këtë ka... Ajo pa folë me mu, me vendime për mu. Kisha vendut për ty që ti shifje ma fa. Unë se morë vështë vargë. Gabim, do gjë që thuj ke falë, co. Nuk shifka. Qdo gjë? Po dhe ti ke falë, po të pranojmë për veç lojës, ka nevojë të njohin karakterin e çdo personi që është këtu brenda. Po patjetër. Po, dhe ti. Ja? Pse e mbajnë jashtë publikut? Po, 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 të flasim. Po, sepse edhe plus këtu ka persona që nuk thonë minimin e vet.